Brenda këtyre dhomave kryen 10 kontrole ginekologjike. Përveç tyre, në raportin e ginekologjisë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë, gruat mund të bëjnë edhe pap testin. Ky test ndihmon në identifikimin e një sëmundjeje të rëndë. Një metodë jo e dhëmshme, është një metodë e cila nuk kushton shumë, por ndihmon shumë, edhe shpëton jetë. Për këtë arsye, marrja e një analize të tillë ka ulë dukshëm shumë kancerin e qafës së mitrës. Prandaj, sipas ginekologut, një proces i tillë është i rëndësishëm të kryhet. E interesimi për këtë test është në rritje dita ditës. Interesimi është i lartë, më thonë i lartë. Ne në këtë qendrën tonë punojmë kryesisht 4 ginekolog dhe për shkak të punës tonë përditshme që i kemi, nuk kemi vetëm marrjen e paptisë, por kemi edhe kontrolla që i bëjnë në qoftë ginekologjike apo obstetrike, atëherë kemi përcaktuar që marrja e paptisë të bëhet nga çdo ditë, një ditë plot, një ginekolog e ka atë ditë mirë vetëm me marrjen e paptisë. Në atë ditë jo ndiku 15 termine për marrjen e paptisë, 4 herë 15, diku i vjen ofër 100 raste apo ekzaminime citologjike që mund të merren gjatë javës. Nga drejtoria e shëndetësisë tashmë do të shtojnë aktivitetet për të vëdijësuar grat për rëndësinë e ekzaminimit. Ne po mendojmë tash në këtë fushatën për luftë kundër kancerit të qafës mitrës, të gratë me bën dy faza. Një me bën një fushatë që gratë me bën test sa më shumë dhe kontrollat e të mëhershme, për arsye se po e përmend edhe një kur vren shenjat e smundjes është vonë, dhe dyta është që ne me bën një fushatë në përshkolla që shumë vajzat e klasës 6, ne është paraqitur që vajzat 12 vjeçare me marr vaksinën. Paptesti ofrohet falas në qendrën kryesore të mjekësisë familjare çdo ditë me termine.